Kryeministri Edi Rama po zhvillon në Velipoj mbledhjen e dytë informale me ministrat e rinj të kabinetit qeveritar. Ministrat kanë mbërritur rreth orës 11 në rezidencën ku është parashikuar mbledhja e cila do zgjas për 2 ditë me radhë. Formati i mbledhjes pritet të jetë ai mbledhës së parë që u zhvillua në Llogara. Mbledhës janë bashkuar krahas ministrat dhe kreu i grupit parlamentar socialist Tavlant Balla dhe Gramoz Ruçi, i cili është propozuar për drejtuar parlamentin. Sipas burimeve në mbledhje do diskutohet programi i qeverisës për 4 vjeçarin e ardhshëm, funksionimi i ministrive, pasrisë strukturimit të tyre dhe ngritja e grupit ekspertëve që do merren me implementimin e planit të hartuar brenda dhjetorit. Mbledhja informale e qeverisë vjen 3 ditë para mbledhjes së parlamentit, i cili është thirrur para ditën e së shtunës në orën 9. Burimet pa konfirmuar bën me dije se të shtunën ndryshen nga si ishte thënë më parë, mund të bëhet edhe dekretimi dhe votimi i qeverisë. Më parë mendohet se votimi i dekreteve do bëhet të hënën me 11 shtator. Sipas mënyrës së re të punës, antarët e kabinetit drejtues dhe grupi bashk me kryetaret e komisioneve parlamentare si dhe drejtuesit e partisë do punojnë me një kalendar të përbashkët politik dhe organizativ që ndërvepron në funksion të përmbushjes në afat edhe me cilësitë objektivave dhe detyrave të përbashkët. Ministrat dhe ministret do të paraqesin para kryesisë së partisë dhe grupit parlamentar planet e tyre të punës në fillim të çdo sesioni parlamentar dhe në fund sesionit do raportojnë për nivelin e realizimit të tyre. Çdo mosrealizim i pajustifikueshëm me arsye objektive që mund të ndodhë do të ketë arsye objektive dhe do të adresohet me largim automatik të ministrit ose ministres nga qeveria. Ishin këto rregullat që prezantoi Rama në asamble, duke u bërë të qartë ministrave se do ketë në çdo ditë detyrës së tyre matje të punës. Ashtu si edhe nga mbledhja e parë dyditore në Llogara, asgjë nuk pritet bëhet publike për mbledhjen e ministrave me kryeministrin.